Përshëndetje shikues nderuar, mirë se vini në studion e televizionit publik Kosovës, ku sot do ta zhvillojmë emisionin aktual. 615 vjet më parë, me 6 maj 1405, u lind Gjergj Kastrioti Skënderbeu, kryezoti i Arbërisë, personaliteti simbol i kombit shqiptar në Shqipëri, Kosovë dhe në trojet shqiptare etnike në Maqedoni, Serbi dhe në Maltezi. Në këtë përvjetor të lindjes së kryezotit të Arbërisë do të bisedojmë për rolin e tij në vendosjen e themeleve të shtetit shqiptar, identifikimit të popullit shqiptar me të, si lidhje mes të qenit arbror dhe shqiptar. Do të flasim për ndikimin që Gjergj Kastrioti ka patur jo vetëm si strateg ushtarak i kohës, por si diplomat i vlerësuar në çështjet evropiane të kohës. Po ashtu do të bisedojmë edhe për veprat kushtuar Skënderbeut në pikturë, të përmbledhura në librin Portretet e Skënderbeut gjatë shekujve. Të gjitha këto do të bisedojmë me profesorin universitar të specializuar për historinë mesetare shqiptare Muhamet Malej dhe me dizajnerin artistin Luan Tashi. Profesor Malej, Luan, mirë se vini në studion e Radio Televizionit Kosovës. Ideja ishte që fillimisht takoheshin tek shtatorja e Gjergj Kastriotit Skënderbeu, sheshin që e man po të njëjtin emër në Prishtinë, por fati deshi që të kemi shi sot dhe ta zhvillojmë bisedën këtu në studion ton, po megjithatë kjo nuk do thotë se nuk do të bëjmë një bisedë të mirë, kuptim plot për këtë personalitet, këtë figurë të jo vetëm kulturës, historisë, po dhe identitetit ton kombëtar. Edhe ja nisim me ju, profesor Malej. Sot është ditëlindja e Skënderbeut, Gjergj Kastriotit. Po jo pak njerëz e quajnë edhe ditëlindja e kombit shqiptar. Faktikisht me lindjen e tij, domethënë e kemi atë shqiptarizmin, elementin e cila na ka përcjell deri sot, 600 vjet më pas. Po, padyshim mendoj se për secilin studius kur doher është një kënaqësi e veçantë që japet rasti qoftë edhe në mënyrë modeste për ta ndriçuar figurën e Gjergj Kastriotit Skënderbeut, një personaliteti të lavdishëm, një personaliteti i cili faktikisht është një shej mbrojtës e të gjithë shqiptarëve, jo vetëm në të kaluarën, por vazhdon të jetë edhe tani. Si rrallë herë në historinë e ndonjë popullit, mendoj që figura e Gjergj Kastriotit ka shërbyer dhe vazhdon të shërbej si një shej mbrojtës, si një lloj i identitetit, ashtu siç e thatë, për shkak të jo vetëm personalitetit të tij, por edhe reflektimit që bëri puna e tij në kontekstin e shqiptarëve në raport me Evropën dhe popujt tjerë. Në fakt, kur flasim për Gjergj Kastriotin Skënderbeun, dëshiroj të potencoj fillimisht që është krijuar ndoshta një lloj shabloni që Skënderbeun e paramendojmë vetëm si një luftetar, si një strateg luftarak, i cili diti që në periudhat të caktuara të historisë ta udhëheq për një çerek shekulli një luftë të pabarabartë me Perandorinë Osmane. Ai si strateg diti të tërhiqet sikurse në betejën e Torviollit, diti të sulmoj sikurse në betejën e Albulenës, mandena diti të hap luftën si në betejën e Oranikut, mirë po kjo është vetëm një pjesë e personalitetit të tij. Pjesa tjetër më pak e ndriçuar, por gjithashtu jo më pak rëndësi, ndoshta edhe më tepër e rëndësishme, konsiston në idenë se ai është themelues i shtetit shqiptar mesjetar, një komponent e cila na ka mungu, një hallk e cila na ka mungu në historinë tonë të gjatë. Madje ndoshta në mënyrë të pavetdijshme, ne kur mendojmë shtetësinë shqiptare, na shkon mendja në nëntorin e vitit 1912, duke mos e shtri horizontin tonë edhe më thellë. Pikërisht kjo është ajo pika me të cilën jemi godit nga historiografia jo e mirëfillt, historiografia politizuar dhe qëllimkeqe, se gjaja shqiptarët me zjarritën ta krijojnë një shtet në fillimin e shekullit 20 dhe në fundin e shekullit 19. Jo, ne duhet të jemi për jetë mirënjohës Gjergj Kastriotit Skënderbeut, për arsye se në kohën e tij shqiptarët e arritën lavdinë më të madhe në historinë e tyre, një lavdi që nuk e kishin as më përpara, por nuk e arritën as prapa. Dhe ishte interesante, profesor Malej, kjo lavdi është shfaqur në për kronika të ndryshme, në për libra të ndryshëm, po edhe në për veprat artit, apo jo Luan? Po, gjithsesi. Ti disa vite, nëse s'gaboj 4 vite e marrë me hulumtimin e asaj se si është personifiku Gjergj Kastrioti Skënderbeu në ta quaj artin
e shekullit 15, 16, 17 Artin edhe historinë. Evropian. Si është paraqit? Ne njohim nga libret e historisë si strategu ushtarak si sta profesor Malej. Si e paraqesin artistët evropian kryezotin e Arbrisë? Pikës pari edhe profesori din ende më mirë se unë atë e paraqesin si shpëtimtar të krishterizmit, pikës pari. Sepse ai ka qenë një mburoj apo një beden mes perandorisë osmane dhe botës perëndimore të asaj kohe. Aty ai merr lavdatat e para në Evropën apo botën e asaj kohe, edhe për atë arsye ata e lartësojnë atë shumë, sa që shkruajnë vepra, po të njëjtin kohë edhe vetë historia e tij, do të thotë marrja e tij nga Jeniçerët, dërgimi i tij në Edrena apo Adrianopol, edhe ikja e tij në vitin 1443 në betejën e Nishit, edhe faktikisht me 100 ushtarët e tij të parë, ai largohet aty edhe kthehet. Domethënë këtë ajo histori është aq e madhe, aq interesante, mandej konvertimi prej fesë islame në fenë katolike apo ortodokse në të vërtetë. Krishtere, ashtu rikthimi në gjenezën e mëhershme para osmane. Ashtu që këtë ajo historia për botën e asaj kohë ka qenë shumë interesant. Veçanërisht betejat e tij, domethënë një shtet shumë i vogël apo shtet, një komb i vogël, një vend aq i vogël, i cili i ka dhënë domethënë me 23 ose 24 betejat e mëdha të Skënderbeut, ai ka dhënë domethënë një mbrojtje jo vetëm vetes, por edhe gjithë Evropës. Para se me fol për betejat edhe anën historike, kisha pas shef me të pyet për librin që e ke bërë për portretet e Skënderbeut për gjatë shekujve. Dhe mrapa në sfond kemi një pjesë të pikturës Gentile Beninit, e cila rrin në galerinë Uffizi të Firencës. Kjo është ndoshta edhe pamja, portreti ma i përhapun i herojt tonë kombëtar. Tash e kisha elaboruar shumë shkurt. Gentile Bellini është e vërtetë që e ka pikturu i pari, bazë shumë historianëve, për shembull von Kenner e ka vërtetuar që ky është portreti origjinali portreti origjinal i Skënderbeut, i cili gjendet në galerinë Uffizi. Unë isha vitin e kaluar në Firencë dhe por tregimi vërtet është që ai portret është zhduk, ai nuk ekziston më. Por kjo është kopje, cila është e ekspozuar në atë është e Cristofano d'Altissimo, i cili e ka bërë kopjen identike të portretit të Gentile Bellinit. Që i bie që kjo është pamja më origjinale e kryezotit të Arbrisë që disponojmë, do të thotë. Ashtu me qëndrimin e Skënderbeut në Rom tek Papa Piu për 3 muaj ditë është bërë skicat e para të portretit të Skënderbeut. Ashtu që kjo është pothuajse ajo të cilën na e shohim në përditshmëri portretin e Skënderbeut është në të vërtetë fytyra reale. Edhe kjo kopje që ne kemi këtu në kopertinë është kopja që unë e kam marrë prej Firencës, prej Galerisë Uffizi, prej zonjës Suzi Piovanelli, është drejtoresha e arkivit të galerisë. Edhe ashtu që më në fund bota shqiptare ka një portret me rezolucion shumë të madh. Një pamje jo artistike, jo e zbukuruar, po tamam. Sa që këtu shihet edhe vraga e luftës afër sylit të djathtë, mundeni me pa. Shihet qartë plagat që e ka marrë si duket gjatë ndonjë prej betejave. Kur jemi tek betejat që i ka zhvilluar Gjergj Kastrioti Skënderbeu kundër otomanëve, përflitet për 22 fitore të tij. Si e sheh këtë dalje, do të thotë ti, nga një sistem i cili ka qenë në atë kohë një nga superfuqitë botnore, rikthimi në origjinë, në kruj dhe organizimi nga zero, po themi ashtu. Sa ka qenë, si e komenton nëse e krahasojmë me ngjarjet e sodit, do të thotë se si funksionojnë gjërat sot. Si ka qenë situata atëherë nga historiografia? Është shumë interesant që një popull i vogël si shqiptar ta nxjerrin një heroj aq të madh, i cili do t'i
do t'i bën të nder jo vetëm shqiptarëve, por e gjithë Evropës dhe në kontekstin edhe më të gjerë dhe botës. Në fakt, për Gjergj Kastriotin Skënderbeun janë shkru punimet të shumta dhe ai në fakt në vetveti mund të themi se nuk lindi rastësisht. Absolutisht, nëse e përcjellim biografinë e Skënderbeut nga periudha e tij e hershme, domethënë e moshës rinore dhe deri në vdekjen e tij, e shohim në një farë mënyrë faktin se paraqitja e tij nuk është e rastësishme. Në fakt, ai ishte shumë i vetëdijshëm për rolin që e kishte marrë dhe pikërisht në këtë kontekst edhe rezistenca e tij zgjati 25 vjet në një raport me Perandorinë Osmane që ishte fuqia numër 1 e kohës. Kjo na tregon për pjekurinë edhe për seriozitetin e tij në luftë. Ka disa tendenca të sotme të cilat nuk kanë një mbështetje të madhe, ma tepër janë spekulime të natyrës logjike sesa të natyrës të argumentuar, që gjaja rezistencën e Skënderbeut e paraqesin vetëm si një lloj hakmarrje ose si një lloj lufte me Osmanet për shkaqe fetare. Domethënë, ose ja japin komponentën fetare ose të luftës hakmarrëse. Skënderbeu në fakt ishte i vetëdijshëm për rolin që e kishte marrë. Pse? Ai në fakt ja kthei shpinën Adriano Pojës, ku ishte ambientuar me gjitha të mirat, të përdorim këtë shprehje popullore. Në fakt, ai u kthya në vendin e vet dhe vazhdoi për 25 vjet rezistencën në ato shkrepa të Shqipërisë dhe ai e dinte se në fakt e kishte njoft territorin e Shqipërisë mirë, e njifte strategjinë ushtarake të Perandorisë Osmane mirë, por këtë e bëri me vetdije të plotë. Në fakt, një rezistencë ose një hakmarrje nuk mund të zgjatë të 25 vite, si që mundohen të paraqesin disa në kohën e fundit, për të argëzuar gjaja historinë e Skënderbeut se është një histori e fryer, një histori e periudhës moniste që i ka jap një konotacion tjetër nga ai çfarë ka qenë. Në fakt, këto nuk shndrojnë për arsye se ai 25 vite me gjithë ata luftetarë që e ndjekën prapa nuk ishte mundur t'i bindë që të luftojnë për shkaqe personale të tij. Ishte shumë i vetëdijshëm, ndoshta mund të tingëllon edhe në kuptimin pak jo real, por përgjigjen më të mirë lidhur me këto pyetje për fat të mirë na ka dhënë vetë Skënderbeu. E kemi një dokument, historia mbështetet në dokumente, dhe ai në vitin 1460 me 31 dhjetore, kemi cituar edhe herave tjera, po është përgjigja më e fortë kur ja kthen një fisniku italian, Giovanni Antonio Orsinit, dhe i thot për arsye se Giovanni e kritikon që mos shkoj për të ndihmuar Ferdinandit, mbretit të Napolit që e kishte aleat Skënderbeu, thot pse vjen ju në Itali për të luftuar, edhe ky i përgjigjet, thot nëse kronikat tona nuk gënjejnë, ne quhemi e pirat. Domethënë tregon çka është. Ka mund të përdor ndonjë term tjetër, unë jam luftëtar, do të vi, do ta bëj këtë punë ose ashtu, po ai e potencon etnonimin e pirat që në periudhën mesjetare ishte analog me termin shqiptar. Domethënë, ky është i vetëdijshëm për faktin se pse po lufton dhe pse është kthyer në Shqipëri. Ky është një komponent shumë e rëndësishme e personalitetit të Skënderbeut. Elementet tjera janë strategjia luftarake që ky e kishte pjekur shumë mirë derisa ishte atje. 22 vite, 22 fitore, 25 vite ashtu rezistencë. Çdo vit nga një betejë e madhe. Absolutisht. Si përkthehet kjo në ditë sotit, do të thotë? Kjo përkthehet në një strateg të cilin rrallë ka pa bota. Domethënë, për këtë edhe autorë të tjerë, mos të dukem subjektiv se ne po flasim vetëm si shqiptar, mirë po vetëm ta përmendi rastin e Volterit, një mendje ndriçuar e iluminizmit, i cili thot për Skënderbeun se sikur perandoria bizantine ta kishte një njeri sikur Skënderbeu, ajo do të kishte mbijetuar. Ose një autor tjetër anglez, William Temple, thot se Skënderbeu është njeri ndër 7 luftetarët më të mëdhej të kohës, jo mbretër. Domethënë, ky nuk e kishte
titullin mbretëror, nuk e kishte arrit edhe pse ishte premtuar, por nuk kishte realizuar për shkak të rrethanave. Në fakt e kanë vlerësuar shumë lart edhe William Temple, edhe Voltaire, edhe autorët e tjerë pikërisht për shkak të strategjisë. E njëjtë strategjinë luftarake, mirë po e kishte edhe një vullnet të fortë për ta mbrojtur territorin e vet. Në kontekstin e kësaj, çka po themi, Skënderbeu na del një figurë multidisciplinare, një figurë heterogjene sa i përket veprimtarisë së tij, edhe në rrafshin politik, edhe në rrafshin strategjik, edhe në rrafshin diplomatik. Prandaj ai e kompletoi me gjitha tiparet mesjetare për një shtet, e kompletoi shtetin, arriti ta ngrit ushtrinë e vet, arriti ta kontrolloi territorin që e kishte, arriti ta krijoi diplomacinë e vet dhe në një alianca me shqiptarët e tjerë të asaj kohe për ta kriju, për t'ia vendosur themelet e shtetit. Është interesant kuvendi i Lezhës pastaj që e bën mënyrë Është natyrshme. interesant se në traditën shqiptare të kuvendeve që ishte shumë më e hershme edhe prej periudhës ilire, arriti për të parën herë t'i bëj bashk të gjithë princat shqiptar, ose të themi më të rëndësishmit prej familjes së Arianidëve, Topijajve, Balshajve, Spanëve e të tjerë, dhe në këtë kuptim e arriti një unitet i cili më vonë do të shërbej si një formë tradicionale edhe në organizimin e kuvendeve të tjera. I kemi kuvendet ballkanike, i kemi kuvendet për shembull të Verrat e Llukës ose kuvendin e lidhjes Prizrenit, pra në atë frymë. Për arsye se personaliteti i Skënderbeut reflekton edhe më pas vdekjes tina. Kjo është interesant që e bën Skënderbeun edhe më të madh. Domethënë ai nuk kontriboi vetëm gjatë kohës sa ishte gjallë, mirë po figura e tij, personaliteti i tij vazhdoi të jetë, ta quajmë, një ushqim shpirtëror për shqiptarët, të cilët në një periudhë të gjatë të pushtimit nuk u asimiluan në tërësi, për kundër faktit se në qenjen shqiptare sociokulturore të tyre ndodhen procese që rrallë ndonjë popull do t'i kishte t'i kaluar pa brenga të mëdha. Rasti i islamizimit të shqiptarëve dhe mos asimilimi në Osman është po ashtu një lloj merite e Skënderbeut. Skënderbeu edhe një gjatë, se është personalitet që nuk mund ta themi me një fjalë krejt figurën e tij. Në fakt, Skënderbeu është emnusi i përbashkët i të gjithë shqiptarëve, është material i lidhës edhe për shqiptarët e besimit të krishter, edhe për shqiptarët e besimit musliman, për faktin se secili e ndjen në vete një lloj krenarie, pa e marrë parasysh faktin fetar ose ndonjë fakt tjetër që jon trashëgimtar të një populli që e kishte nxjerrë nga gjiri vetë Skënderbeun. Do i rikthehemi kësaj, po du pak edhe me bisedu me Luanin për vështirësitë që i ka pas për mi marrë gjithë nëse mund ta shoh pak, gjithë portrete të kryezotit Tarbriz, domethënë duke sa galeri, sa njerëz ke kontaktu gjatë kësaj kohe dhe kur ju ke tregu se ju duke bakte, si e kanë prit, do të thotë, këtë nismën tënde. Ky libër është punu plotësisht në anonimitet, edhe nuk kom dash me botë madhe, sepse as vetë nuk e kom ditë a do të botohet nesër apo jo. Por falë shënimit të 550 vjetorit vitin e kaluar, ja afrova zyres për shënimin e 550 vjetorit, zyres ndërliese, e cila ka qenë faktikisht në zyrja e Shqipërisë dhe Kosovës, me zyre këtu me qendrën e Prishtinë, dhe ty falenderu edhe mikut tim të mëvonshëm, i cili më vonë më ka bë mik, Jahja Llukës, në atë kohë, ai më ka ndihmu shumë që ky libër të del sot para sot, jo, po tash një vjet. Ta kemi në lexuesi. Jo vetëm bota shqiptare, po libri është shpërndar faktikisht edhe në shumë qendra ndryshme, por si ka terin të përmbledhja të gjitha portreteve të mundur, faktikisht, ka ardhur sepse si vogël, po mendoj si gjithë shqiptarët, kum pas pasion Skënderbeun. Kjo është e para, domethënë portreti i parë që i regjistruar i kryezotit Tarbriz. Faktikisht është zbulum rishtas bazë shumë studiuesve italianë dhe kroat.
Ky është portreti I parë I gdhendur në Gur, në katedralen në Šibenik të Kroacisë, e cila quhet Shënjakovi. Këtë e ka gdhend Juraj Dalmatinac apo Gjergj Dalmatini. Gjergj E kishin Dalmatini, po. shifru. Edhe por atë e ka bo me ndihmën e ashtu skriptorit shqiptar, Ta shikojmë këtu. Aleksi, Nga po, edhe Andrea Aleksi, Andrea nga Aleksi, Durrësi. po, nga Durrësi. Dhe shënon në vitin 1455. Faktikisht, sipas shënimeve, sipas dhënave, është dash dikush I cili e ka pa për të gjallë Skënderbeun, I cili e di se si duke fytyra e tij, të shkojë nga Durrësi në Shibenik edhe t'i ndihmon Gjergj Shibenikut të gdhend skulpturën e tij. Po ti, sa ke pas vështirë mi përmbledh gjitha këto, duen leje speciale, leje mu fotografu, leje për mu botu. Po, Sa aty- ka zgjat Po, aty- nga ideja deri tek daljen publike e librit, sa kohë Po ka marrë? pikës pari më ka dasht me shetit shumë, nësë me thonë gjysën e botës, për me shetit një pjesë bukur, muzet, arkivat, me I kontaktu njerëz, me shkru me qindra e-maila, mësë me thonë me mira, për me mujt, me gjithë që leje duhet, po edhe nuk duhet, sepse këto janë Domenin e publik. domenin publik, ashtu që çka do të qoftë në domenin publik, ajo është e lirë për përdorim. Po, të kthehemi te profesori, si e shet gjithë këtë vepër, ta quaj voluminoze që e ka bë Luan Tashi, në kontekstin e Prezentimi vizualizimit pamjes, dhënjes që shqiptarëve të pamjes të kryezotit arbror. pa dyshim që është një kontribut I jashtëzakonshëm që në pikpamje vizuele të paraqiten gjithë ato figura, portretet e Gjergj Kastriotit Skënderbeut, është një kontribut, mendoj, I jashtëzakonshëm për arsye se një person nuk mund t'i hasë të përmbledhura në një vend të gjitha ato portretet të paraqitura në pikturë, në skulpturë, në gravura ose në forma tjera të artit, mirë po pikrisht ndoshta edhe ky libër na arsyton dhe na argumenton ato që pe themi interesimin e madh të gjithëve për Skënderbeun, për ndryshe një trashëgimi e tillë e prezantuar në kaq shumë forma sikur unë mos kisha ishte shtu- I cili është I cilësuar edhe nga profesori Astrid Saliu këtu në libër, portretet e evropianit të pamposhtur, do të thotë. Unë e kisha lexuar vetëm Ai nuk ka qenë- fjalinë po? e fundit, e kisha lexuar të Astridit. Do me lërë ta. Po, faleminderit. Aja ty shumë bukur I jep vullë, për ndryshe libri I ka dikur 1750 portrete, 750. me cilësi shumë të lartë, por secili portret e ka autorin e tij, kush e ka bë, në çfarë Formati, teknike, po. cilën vit edhe ku gjendet. Do të thotë janë plus asaj libri është edhe në gjuhën shqipe edhe në gjuhën angleze. Ta lexojmë fjalinë e fundit që po përmendim. Profesor Astrid Saliu thotë në fund. Ndoshta këtu edhe qëndron rëndësia e një monografie të këtij, në të cilën shpaloset një rrugëtim I vështirë historik I popullit shqiptar, që akoma ja kontestojnë një identitet të pamohueshëm dhe një përkatësi të natyrshme në identitetin evropian. Mjaft theksim I qëndrueshëm, po kur flasim për rujtjen e identitetit, kur flasim për faktikisht rujtjen e Evropës siç duket sot, shkaku I luftrave dhe betejave fitoreve të Gjergj Kastriotit, si e shihni profesor në kontekstin kulturor kalimin nga ose përforcimin e identitetit shqiptar me atë arbror, kalimin edhe këtu I kemi edhe arbresht të cilët vazhdojnë 600 vjet mas largimit nga Mëmdheu në Itali, ta majnë atë identitetin para shqiptar, ta them arbror. absolutisht, tash edhe më herët, figura e Gjergj Kastriotit Skënderbeut, personaliteti I tij është një shenjë mbrojtësi shqiptarëve kudo që janë edhe në të kaluarën edhe në tashmen.
autor të ndryshëm, për shembull njëri ndërta një italian Antonio Sobelico potencon faktin se thot me kanë treguar njerëz të denj për t'ju besuar se në vendet ku kishte kaluar Skënderbeu shumë vite pas vdekjes së tij mbledhshin vashat e reja dhe këndonin këngë sikurse që i këndonin burrat e vjetër për historitë e heronjve nga e kaluara. Do më thonë, figura e Skënderbeut bartet me veti, edhe të arbreshet, edhe të shqiptarët, kudo që jeta e tyre historike i shpërndau në për viset e ndryshme të Evropës edhe të botës. Në anën tjetër, Skënderbeu është një prezentim më i denj i shqiptarëve në historinë evropiane dhe në historinë botërore. Është një lloj letërnjoftimi me cilin ne e bëjmë prezentimin ton para të tjerëve. Në fakt mund të themi që sikur Skënderbeu mos ekzistonte në historinë shqiptare do t'ishte e zbrast. Ata që pretendojnë ta mohojnë ose ta paraqesin në një formë të tjetër, mund të themi se nuk kanë të bëjnë vetëm me Skënderbeun, po kanë të bëjnë me tërë popullin e vetë. Sot unë po i dëgjojmë për arsye se historia në fakt është shkencë e cila i ka kriteret e veta, e ka metodën analitike, krahasimtare, metodën me cilat i bjen përfundimet e caktuara, ndërsa njerëz të cilët nuk e kanë thirrjen të historianit ose me ndonjë përgatitje tjetër japin shpeshherë shpjegime edhe të natyrës ironike, kësaj shpeshherë kemi dëgjuar si mund të quhet hero kombëtar kur nuk ka ekzistu kombin e atë kohë, për shembull. Në fakt, këto e bëjnë shumë njerëz të cilët nuk kanë njohuri për elementet sociokulturore të popullit. Në fakt, kombi është një produkt jo i pikur nga lart, nga qielli. Kombi është krijuar prej popullit dhe Skënderbeu është i pikrisht i popullit dhe është edhe i tashmes, edhe i kombit shqiptar, po ishte edhe i të kaluarës. Domethënë, në këtë kontekst nuk ka dilema. Origjina e tij është diskutuar edhe shumë herë, mirë po shkenca e ka dhënë përgjigjen e saktë për origjinën e Skënderbeut, për katësinë fetare të tij edhe të antarëve të familjes. Domethënë, janë të sqaruara të gjitha këto. Edhe duke ashtu edhe faktin që nëse bisedojmë me një arbres, merrem i vesh. Ai e flet një shqipe më arkaike, ne flasim një shqipe më moderne me elemente të reja, domethënë interesant, por merrem me vesh. Është interesant. Në kohën kur Skënderbeu kishte vepruar dhe kishte jetu, pra është fjala për shekullin 15, për gjysmën e dytë të shekullit 15, termi shqiptar nuk ka ekzistu. Ka ekzistu termi arbror, arbër, ose ka ekzistu termi epirot që e përmenda ato që e banë edhe Skënderbeu. Prandej, ata të cilët migruan në kohën e Gjergj Kastriotit Skënderbeut, i kemi disa valë. Vala e parë është e vitit 1468, me njëherë pas vdekjes, mandena e kemi 1492 një valë tjetër, mandena prap kemi edhe valë të tjera në shekullin e 16 që kanë ikur jo vetëm në Itali, për shembull nga Peloponezi në vitin 1537, nga Moreja, që shprehet edhe në atë këngën e bukur, Moje bukur Amore, pra dhe ata e rujtën emrin arbresh. Emri shqiptar është i mëavënshëm dhe pikrisht ky emër në një farë mënyre, unë mendoj është një mendim që kom shpreh edhe më herët në disa nga publikimet, është produkt i rrethanave të caktuara sociokulturore në për të cilat kaluan shqiptarët. Në periudhën e Gjergj Kastriotit Skënderbeu, shqiptarët i takonin dy konfesioneve, konfesionit ortodoks edhe konfesionit katolik. Në shekullin e 16, pikrisht kur fillon të paraqitet etnonimi shqiptar, ta zaventëson ato arbror, e kemi një ngjarje shumë me rëndësi. E kemi konvertimin e shqiptarëve në musliman. Për shembull, koncili i Arbrit i vitit 1603 nuk thot koncili shqiptar, po thot koncili i Arbrit, e përmend këtë emër. Dhe në këtë mënyrë ekzistonte një mundësi e ndarjes sociokulturore të shqiptarëve në shqiptarët e besimit të krishterë dhe të besimit ortodoks ose të besimit katolik. Dhe
me qenë se arbreshet ose arbrit mbeten me religionin e vjetër, këta të rritë murën një tjetër, atëre shtrohet pyetja çka jon këta. Dhe si rezultat i kësaj u kriju emri si produkt sociokulturor shqiptar i cili i përfshinte të gjithë. Dhe emri arbër mbeti për ata që kishin migruar para Skënderbeut dhe emri shqiptar mbeti për këta të cilët mandena u bart në të gjithë shqiptarët pa dallim konfesioni. Profesor Malaj, i nderuar artist tashi, ju falenderoj për pjesëmarrjen në emisionin aktual. Kaq patë minuta, domethënë për ta bërë emision. Ju falenderoj edhe vazhdoni me punën tuaj suksesshme. Shikues nderuar, kaq për edicionin e sotëm të emisionit aktual. U lajmëruam nga studio Radio Televizionit Kosovës ku biseduam për rëndësinë e Gjergj Kastriotit Skënderbeu në historinë, shtetndërtimin shqiptar, duke e prezantuar edhe librin Portretet e Skënderbeut për gjatë shekujve. Ju urojmë një ditë të mbarë dhe vazhdoni të qëndroni me programin Televizionit Publik Kosovës.